Turqia nisi në hapësirë satelitin e parë të komunikimeve Turksat-6-7 të prodhuar nga vetë vendi. Një raketë e kompanisë SpaceX nisi satelitin nga stacioni forcave hapsinore në Florida të Shteteve të Bashkuara. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan tha se nisja e këtij sateliti në hapësirë shënon një fazë të re për Turqinë në prodhimin e satelitëve. Si Turqinë kemi prodhuar më shumë se 81% të nën sistemeve, stacioneve toksore satelitore dhe softuerve në projektin 6A, i cili ka një rëndësi të madhe për të ardhmen e vendit tonë në hapësirë me burime kombëtare, tha ai. Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës së Turqisë, Abdulkadir Aralolu, tha se sinjali i parë nga Turksat-6A është marrë 67 minuta pas nisjes së tij, ashtu sikurse ka qenë planifikuar. Sateliti tani do t'i mundësojë Turqisë të arrijë në Indi, Indonezi, Malezi dhe Tajland. Sipas ministrit, Turksat-6A është rezultati një përpjekje 10 vjeçare për të prodhuar satelit vendas. Me këtë hap, Turqia është bërë një nga 11 vendet që e kanë arritur qëllimin.